Na lindi cujatores historis, por diskutoni me mësues se në zbulimin e arkeologjike të zonës dhe vendosje së promovimit të tyre. Dihet se malishe është vendbanim prehistorik, por kjo nuk është utëzuar ndonjëherë si një aspekt që do të nxjerrë zhvillimin ekonomik. Faktikisht, mënyra më e mirë për promovimin e këtyre vlerave do të ishte përmes ndërtimit të një muzeu arkeologjik, gjë që kërkon investime madhore. Ndaj ne menduam ngritjen e një monumenti kulturor, i cili do të ketë për qëllim të nxjerrë zhvillimin ekonomik dhe turistik të zonës. Duke imagjinuar se si do të ngjante një objekt i tillë në qendër të qytetit, ne menduam se do të ishte më atraktive nëse minifari është ndërthurë ndërmjet tradicionales dhe modernes. Pra, në njërën anë të përmbaj elementë nga këto zbulime arkeologjike dhe në anën tjetër të përmbaj elementë teknologjisë së fundit. Për të gjitha këto detaje na lindën vetëm gjatë apshiftit. Pra, gjatë 3 ditëve të programit, ne mësuam ta zbërthejmë idenë tonë parësore deri në detaje dhe mësuam ta kuptojmë dhe ta duam më shumë projektin tonë. Pa eksperiencën e apshiftit nuk do t'ja këshin dhe në bakë. Apshifti ishte si një shtysë që ideja jonë të mos delej t'i eshtë në mendje tona. Na pajisim me aftësi esenciale për hatimin e projektit, na përzhvillimin e mëtejshëm të idejës deri në detaje, si dhe na mbushim me vetbesim duke na mësuar që pavarësisht se ne jemi të rinj dhe nuk e kemi përvojën e të ngriturit projekte me kaq shumë peshë si apshifti, ne mund t'ja dalim dhe mund të realizojmë projekte shumë të bukura. Mësuar shumë, por dhe jemi argëtuar shumë. Dhe në fund jemi ndjerë të lumtur dhe krenar, pasi kjo ka qenë gjëja më e bukur që dhe më e vlerë që ne kemi fituar ndonjëherë. Pra siç e thash, ne jemi ndjerë fitimtar të një diçka e vërtet me vlerë, të një projekti që ne besojmë dhe shpresojmë shumë që do të ketë një impakt të menjëhershëm dhe afatgjatë në komunitet. Edhe të shërbëj që të kartë në përdiqëmërin dhe mjetë rëkitjeve të orës, matis e temperaturës dhe shpreje dhe motivuese që në të mbajtë. Në cikët për zhvillimin e turismit. Dihet që në ditë e sot në turismi luan një rol shumë të rëndësishëm në zhvillimin e ekonomik të një vendi dhe të një qytetit, por një peshë akoma më të rëndësishme dhe më të madhe me në rastin e qytetit të vogël dhe në mundësi të pak të punësimit të qytetit maliqë. A i du të përhej qytetarët e Korçës dhe turistët e Korçës për të vizituar edhe zonën tonë. Dhe për mes ekranit informuese do të vendoset për krah miniparit, turistët do të kenë mundësi të njihen me sfidat arkeologjike të zonës sonë, si dhe të kuptojnë se ku dhe si mund të vizitojnë ato. Shihemi te fari!